إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Vllazërin nderuar, sot do të vazhdojmë me këto ajete, me këto 5 ajete të kësaj sure. 5 ajete të kësaj sure që na tregojnë për edhe më shumë për tregimin e çunave të shpellës, se çysh ka qenë kerameti i tyre. Keramet do thot mrekulli që Allah subhanahu wa taala e bën të jashtëzakonshme për ata të cilët janë të afërt të tij, për ata të cilët evlijat Allahu subhanahu wa taala. Evlijave të afërmit të tij Allah subhanahu wa taala ju bën ngaherë gjëra të cilat janë në kundërshtim me rregullat e përgjithshme të jetës. Në kundërshtim me rregullat e përgjithshme të jetës, që t'i forcoj ata dhe t'ju tregoj njerëzve mundësitë e tij subhanahu wa taala. Vazhdon Allahu subhanahu wa taala thot: وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. Edhe e shethot i hënë diellin kur të lind thot i bjen thot në të djathtë të derës së tyre, në djathtë të derës së shpellës. Dhe kur të perëndoj në të majt. Çfarë do thotë kjo? Se këta kanë qenë dikur në, thot Allahu alem, në Sham ose në Arabi, dhe aty do thot dera siç duket e shpellës ka qenë në anë të veriut. Prandaj dielli thot është paku hija, do të është paku drita e diellit nga ana e majt, nga ana e djathtë. Dhe në mbrëmje, kur ka perëndu dielli ka hyrë ka dera vetëm pak nga ana e majt, Thot wa hum fi fajwatin min, thot edhe ata thot janë në një brendi në shpellë. Do thot dielli ata nuk i ka kap. Mirë po kanë pas dritë në mëngjes dhe në mbrëmje. Thot kanë qëndruar ka gjatë në shpellë, mirë po dielli nuk i ka bë dëm. Kanë pas nevojë vetëm për dritën e diellit, që është prej nevojave të trupit të njerëzit. Kanë pas dritë të diellit, mirë po dielli nuk i ka rënë drejt që t'ia dëmtoj trupat. Por i ka rënë vetëm një pjesë e tyre atë sa kanë pas nevojë. Ka thënë Allah subhanahu wa taala: "Dhalika min ayatillah." Kjo është prej argumenteve të Allahut, një prej ajeteve të Allahut subhanahu wa taala. Pse prej ajeteve të Allahut subhanahu wa taala? Nga se përkundër qëndrimit të gjatë 309 vjet që kanë qenë në shpellë, gjumit të gjatë që kanë bërë në shpellë, trupat e tyre nuk janë prishur. Trupat e tyre kanë qenë të ushqyer, kanë rujt shëndetin, dhe pamja e tyre nuk kanë ndryshuar fare. Për shembull, nuk ju kanë rrit flok tepër, nuk ju kanë rrit mjekra tepër, nuk ju kanë rrit thojt e gjëra tjera që të bëhen të çuditshëm dhe të frikshëm. që të bëhen të me yahdillahu fa huwa al-muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida.
Këdo që e udhëzon Allahu subhanahu wa taala, ai është i udhëzuar. Dhe atë që e humb Allahu subhanahu wa taala nuk mund të gjesh udhëzues për të. Nuk mund të gjesh udhëzues për të. Allahu është ai që i ka udhëzuar këta çuna që të shkojnë dhe të largohen nga populli i tyre dhe të shkojnë në shpellë. Prandaj udhëzimi është i tërë nga Allahu subhanahu wa taala. Udhëzimin ne duhet ta falenderojmë Allahu subhanahu wa taala. Për këtë arsye besimtarët kur futen në xhennet, çfarë do thonë? Thënë alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Hamdi i takon Allahut që na ka udhëzuar në këtë. Dhe ne nuk ishim ata të cilët do të udhëzoheshim, po të mos na kishte udhëzuar Allahu. Allah është ai që na udhëzon subhanahu wa taala. E falenderojmë atë natë e ditë për të mirat që ne ka bërë dhe më së shumti që na ka udhëzuar të jemi musliman dhe na ka udhëzuar të pasojmë sunnetin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. E ka humb Allahu subhanahu wa taala. Atë që e humb nuk ka udhëzues për ta. Nuk ka udhëzues për ta. Allahu na rujt dhe na udhëzoft në rrugën e drejtë tërë kohën. Prandaj që thashë edhe një herë, prej rahmetit Allahut të kanë pas ka hy fryma, era, dhe ka hy po ashtu dielli, atë sa kanë pas nevojë që mos ju prishën trupat. Ka thonë, wa tahsabuhum ayqadan wa hum ruqud, wa nuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata ash-shimal. Wa nuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata ash-shimal. Ka thënë, ti mendon se ata janë të zgjuar, por ata janë të fjetur. Po ata janë duke fjetur. Çfarë është qëllimi këtu? Ka thënë që kur njeriu kur i ka pa dhe nuk do t'i kanë hapur nga një herë syt, i kanë hapur nga një herë syt, nga se nëse mbaten syt tërkohën mbyll, mund të prishën syt. Prandaj syti kanë hapur nga një herë duke qenë fjetur, duke qenë në gjumë. Prandaj ka thënë ti mendon se ata janë zgjuar, po ata janë fjetur, po ata janë duke fjetur. Wa nuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata ash-shimal. Dhe ne i rrotullojmë atë në të djathtë dhe në të majtë. Edhe kjo është prej rahmetit Allahut subhanahu wa taala. Nga se trupi po të qëndroj pa lëvizur në një pozitë të vetme prishet. Mirë po, ata kanë lëvizur në të majtë dhe në të djathtë prej rahmetit Allahut subhanahu wa taala. Për këtë arsye, mjekët në ditët e sotshme, kur dikush është në komë, janë lëvizin trupin për çdo ditë. Janë lëvizin herë në të majtë e herë në të djathtë, që mos të jetë në një pozitë të vetme dhe t'i prishet trupi insanit. T'i prishet trupi insanit. Kjo është prej rahmetit Allahut subhanahu wa taala. Wa kalbuhum basitun dhira'ihi bil wasid. Dhe qeni i tyre, qeni që kanë pas me veti, është i ka shtrirë këmbët në të dera e shpellës, të hyrja e shpellës. Dhe nuk ka qenë marana, por ka qenë në të dera e shpellës. Ka thënë, lew ittala'ta alejhim, lew allejta minhum firaran, wala mulita minhum ru'ba. Pa hiri, pa qëllimisht, po të kishe shkuar dhe të kishe par ata, do të mbushej zemra jote, do të arratishesh nga ata, do të largohesh nga ata, do të ikje nga ata, dhe do të mbusheje me frikë të madhe. Nga se, pamje çuditshme, këta çfarë kanë qenë në këtë rast qenin në hymje të shpellës. Kjo është me rahmetit Allahut subhanahu wa taala. Pastaj, a shihni vllazni dobin e shoqërisë së mirë. Kjo kafsh, për shkak se ka pas shoqërinë e mirë, është përmendur në Kur'an. Edhe pse qeni në Islam nuk është kafshë e lavduar në çdo moment dhe në çdo situatë. Mirë po, për shkak se ky qen ka pas shoqërinë e mirë, Allahu e ka përmendur në Kur'an. Allahu e ka përmendur në Kur'an, është përmendur se ka qenë qeni i njerët nga këta çunat, qeni i gjuetisë së njerët nga këta çunat. Dhe po ashtu prej rahmetit Allah subhanahu wa taala se ky qen nuk ka qenë brenda shtëpisë, por ka qenë jashtë shtëpisë, do thotë në të dera e shtëpisë.
nga se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë në hadith e vërtet, ka thënë inna al-malaikata la tadkhulu baytan fihi kalbun aw sura. Ka thënë melajket e Allahut nuk futen në një shtëpi në të cilën ka qen apo ka skulptur apo figur e cila mbahet haptazi dhe që është e vendosur në një vend ku shihet, në një vend ku shihet. Kjo është për rahmetit e Allahut subhanahu wa taala. Tregon Allahu se si ka rujt këta evliat e tij, të cilët kanë bërë hijret për hir të Allahut subhanahu wa taala. E kanë lënë familjen e vete, i kanë lënë të dashurit e tyre për hir të Allahut subhanahu wa taala, për hir të adhurimit të Allahut, një i vetëm i cili është i vetmi që meriton të adhurohet. Pastaj vazhdon Allahu subhanahu wa taala thotë: "Wa kadhalika ba'athnahum liyatasaalu bainahum. Qala qailun minhum kam labithtum قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فبعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا." Po ashtu thot, ne i zgjuam. Ashtu si që i bëm të flejmë, ashtu si që i bëm ata të flejnë për një kohë kaq të gjatë, i bëm që të zgjohen, ne i zgjuam ata, që të pyesin njëri tjetrin. Qale qailun minhum kam labithtum. Njëri nga ta thot, sa keni qëndruar? Qalu labithna yawman aw ba'da yawm. Ka thënë, ndoshta kemi qëndruar një ditë të plot ose pak diçka, një pjesë të ditës. Pse? Nga se ata kanë hyrë në shpellë dhe kanë rënë në gjumë në mëngjes, dhe kur janë zgjuar mas 39 viteve, ka qenë mbrëmje dhe kanë menduar se ndoshta kanë qëndruar nga mëngjesi deri në mbrëmje, vetëm kanë qenë shumë të lodhur dhe kanë fjetur atë shko. Dhe pse kanë bërë të mendojnë ata vetëm një ditë? Nga se trupat e tyre s'kan ndryshuar asgjë. Pamja e tyre s'ka ndryshuar asgjë, që të tregoj se kanë qëndruar kohë tepër të gjatë. Hiç asgjë s'ka ndryshuar. Çush ka qenë? Plus qenin e kanë pas gjallë dhe para derës. Para derës. Qalu rabbukum a'lamu bima labithtum. Ka thënë, Allahu e din, Zoti juaj e din më së miri sa keni qëndruar. Allahu e din më së miri. Mos flasim për këtu. Fab'athu ahadakum biwariqikum hadhihi ila al-Madina. Thon, prandaj thot, le të shkojë njëri nga ju me këto para të argjentit. Thot, kanë pas dirham, parë të argjentit, dhe të shkoj thot në qytet, thot se këta kanë ikë nga qyteti i tyre, ka thonë le të shkon në qytet. Ila al-Madina falyanzur ayyuha azka ta'aman. Ka thonë le të shikoj ç'është ushqimi më i mirë. Le të shikoj ushqimin më të mirë. Kjo kanë thënë pse kanë shikuar ushqimin më të mirë, thuhet se këta kanë qenë kanë qenë prej familjeve të pasura, janë mësuar të jetojnë mirë dhe të kenë ushqim të mirë. Dhe kanë pas dhe thot para me vete. Dhe janë mësuar të hajnë mirë, mirë po, edhe pse kanë qenë në familje të pasura, edhe se kanë pas pozit, ata prapse këto gjitha i kanë lënë për hir të Allahut subhanahu wa taala, dhe e kanë qitë bindjen ndaj Allahut para çdo gjëje, dhe adhurimin e Allahut subhanahu wa taala para çdo gjëje. Falyatikum bi rizqin min thanta, prandaj ai thot le të sjell diçka ushqim prej aty, wal yatalattaf wala yush'iranna bikum ahada. Dhe të ketë kujdes, dhe të ketë kujdes ai që shkon, dhe mos të bëj askush të di se është nga ne, nga grupi jon. Pse? Innahum in yadhharu alaykum yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim wa lan tuflihu aidan abada. Nga se ata nëse ju gjejnë juve, do t'ju gurzojnë, do t'ju torturojnë, do t'ju gjuajnë me gur, do t'ju mundojnë. Au yu'idukum fi millatihim, ose do t'ju kthejnë juve në miletin e tyre, në adhurimin e idhujve. Walan tuflihu idhan abada. Edhe nëse bëni këtë punë, atëherë nuk do të shpëtoni kur nësesi nuk do të shpëtoni nëse ktheheni në adhurimin e idhujve, në adhurimin e gjërave që nuk meritojnë të adhurohen, adhurimin dikë tjetër bashkë me Allahun apo adhurimin dikujt tjetër në vend të Allahut subhanahu wa taala. Ju këto krejt i keni lënë. E nëse ktheheni,
nuk do të shpëtoni më kurrë, nga se e dini të vërtetën dhe ktheheni nga ajo. Prandaj keni kujdes. Pastaj vazhdon Allahu subhanahu wa taala thot: "Wa kadhalika a'tharna 'alayhim liya'lamu anna wa'da Allahi haqqun wa anna as-sa'ata la rayba fiha idh yatanaza'una baynahum amrahum فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا." Thot pasaj vazhdon Allah thot kuptimin thot edhe ne kështu bëm që ata ti zbulojnë ata, që ti zbulojnë ata. Si janë zbuluar? Ky çuni që ka shkuar ta blejë ushqimin, ka shku në qytet fshehur azi, por kur është fut në qytet e ka pas se ka ndryshuar qyteti. E ka pas se asnjë fytyrë nuk është një fytyrë atë pëçenje, dhe është mundu të gjej diçka të blej mos ka pas mundësi. Është futur në një vend thuhet dhe ja ka tregu, ka desh me ble diçka nga ushqimet dhe ja ka tregu paret, ka blej me ato paret e argjentit, ka dash monedhat e argjentit, ka dash të blej diçka. Kur ai pronari i dyqanit i ka pa, ka thënë, çka janë këto monedha të vjetra? Ku i ke marr? Mos ke gjet ndonjë thesar dhe i ke gjet, ka thonë, jo, këto janë parë lekë të mia, thotë jo, këto janë parë shumë të mëçme. Dhe thuhet në atë mënyrë kanë zbuluar këtë çunin kush është? Dhe ky çuni ka thënë që un jam nga koha e këtij mreti, po ka thënë përmes se ka përmend një mret ndika njës apo siç ka pas emrin, atë njerëzit janë tubu të gjithë dhe e kanë dërguar te mbreti i tyre. E thuhet se mbreti i tyre ka qenë besimtar, dhe bashkë me njerëzit kanë shku të shpella. Po çfarë ka qenë situata dhe pse ka bë Allah subhanahu wa taala që ata të ringjallën në këtë kohë, të zgjohen nga xhumi në këtë kohë? Ka thënë: "Liya'lamu anna wa'da Allahi haqq", që ta dinë se premtimi i Allahut është i vërtetë, "Wa anna as-sa'ata la rayba fiha", dhe se kiameti nuk ka dyshim në të. Nuk ka dyshim në momentin e kiametit, se kiameti do të ndodhë. "Idh yatanaza'una baynahum amrahum", thot kur ata mastaj vazhdojmë të thot që s'ka dyshim në kiamet. Pse? Thonë se para se të ndodhë kjo ngjarje, banorët e këtij qyteti thot pas një kohë kanë qenë besimtarë. Mirë po, ka ndodhë një polemik mes tyre, se a do të ringjallën edhe trupat apo jo. Disa kanë thënë ringjallja do të ndodhë vetëm me shpirta, jo me trupa. Disa tjerë kanë thënë jo, me trupa do të ndodhë ringjallja. E Allahu subhanahu wa taala ja ka bërë atyne si shembull që këta çuna kanë qëndruar 309 vjet në këtë shpellë. Ju i keni argument të gjallë, keni dëgjuar në tregimet e popullit më herët që ma ti dikur para 100, 200, 300 vjetëve kanë një grup i çunave janë zhduk edhe s'dihet më asgjë për ta. Ja ku i keni parasyve? Ata janë zgjuar pas sa kohë? Pas sa kohë janë zgjuar? Dhe ju i keni tani. Thuhet se mbreti pastaj ka shkuar te shpella, i ka parë çunat dhe janë përshëndetur me të dhe janë futur, do të vaj çuni që ka shku me ble ushqim është kthyer dhe janë futur prapa ata në gjumë dhe kanë vdekur. Çfarë është qëllimi i kësaj? Mos pari ata çuna janë shahida me lejet Allahut, apo Allah subhanahu wa taala ka marrë te vetja atyre. Mirë po, Allah i ka bërë ata si shembull për këtë popull që të dinë se kiameti është i vërtetë dhe se ringjallja do të ndodhë gjithsesi dhe se njerëzit do të ringjallen me shpirtat e tyre dhe trupat e tyre, dhe se shpërblimi në xhennet do të jetë me trup dhe me shpirt dhe dënimi me xhehenem, Allah na rujt, do të jetë me trup dhe me shpirt. Idh yatanaza'una baynahum amrahum. Pastaj thot, pasi që ata vdiqën, i pan çunat që vdiqën, ata pastaj patën thot polemik mes njëri tjetrit. Polemik se çfarë të bëjnë tani me këta çuna dhe çfarë të bëjnë me shpellën. Fa qalu ibnu alayhim bunyanan rabbuhum a'lamu bihim. Ka thënë, disa kanë thënë të bëjmë
ta mbyllim derën e shpellës, ta mbyllim derën e shpellës dhe t'i lëm çunat ashtu siç janë. T'i lëm ashtu siç janë. Ta mbyllim këtë derë ashtu, t'i lëm çunat ashtu siç janë. Qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidanna alayhim masjida. Ndoshta thot ata të cilët kishin pushtet dhe kishin forcë, thanë jo, ne i muajmë ata, ne i mundëm ata të cilët i mundën thot me pushtet dhe me forcë, them, do të ndërtojmë të ta një xhami. Do të ndërtojmë të ta një xhami. Kjo është, ky veprim është prej bidateve dhe gjërave të urryera të cilat i kanë vepruar krishterët dhe jehudet, edhe pastaj muslimanët i kanë pasu ata në këto veprime. Nga se Muhamedi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ka thënë: "La'ana Allahu al-yahuda wan-nasara ittakhadhu qubura anbiya'ihim wa salihihim masajid." Yuhadhiru ma fa'alu. Aisha radhiyallahu anha tregon se Muhamedi sallallahu para se të vdes, ka thënë Allahu i mallkoft jehudet dhe krishterët, dhe i kanë marrë, i kanë shndru varret e të dërguarve të tyre dhe burrave të mirë të tyre në xhamia. I kanë shndru varret e burrave të tyre, do thotë pejgamberëve të tyre dhe burrave të mirë të tyre i kanë shndru në xhamia. Thotë tërheq vërejtjen nga kjo. Thotë Aisha, nana jon, besimtarja, nana jon Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Dhe këtë punë nuk bën ta bëjnë besimtarët. Mirë po fatkeqësisht muslimanët i kanë pasu në disa veprime jehudët dhe krishterët dhe kanë bërë varret e evlijave dhe burrave të mirë i kanë shndru në varre. Do të thotë i kanë shndru në xhamia, kanë marru xhamia te varret e tyre. Dhe kjo është veprim që ka ndalu Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Umer radhiyallahu an, kur e kanë gjetë në kohën e tij kur është shliru Iraku, gjatë kohës së Umer radhiyallahu, e kanë gjetë varrin e Danielit. Danieli ka qenë një prej pejgamberëve të bijve të Izraelit. E kanë gjetë varrin e tij. Dhe Umer radhiyallahu an, kur e kanë gjetë varrin e tij, ka urdhëruar jo të ndërtohet xhamia te varri i tij, jo të tregohet trupi i tij, nga se kanë gjetë trupin e tij ashtu siç ka qenë sallallahu alaihi wasallam. Dhe është të friksu Umer radhiyallahu an se njerëzit do ta adhurojnë atë në vend të Allahut, do ta madhërojnë në vend të Allahut. Dhe ka urdhëruar që ditën të hapen, disa thonë deri 20 varre të ndryshme në vende të ndryshme. Pastaj natën fshehu Razi e ka varrosur njërin nga ato varre dhe i ka rrafshu të gjitha varret, dhe që nuk dihet se në cilin vend është varrosur Danieli alayhi salatu wassalam, në mënyrë që njerëzit mos ta madhërojnë atë në vend të Allahut subhanahu wa ta'ala. Kjo është ajo që dëshëm të themi për sot. Shihemi nesër në të njëjtën kohë. Wa sallallahu alaihi wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.